Ushqimi i preferuar i shqiptarëve, nuk i merrni dot me mend përfitimet që merrni nga fasulet. Fasulet janë ndër ushqimet më të shëndetshme dhe më të përdorura sidomos për shqiptarët. Ato janë ndër ushqimet më të pasura me karbohidrate dhe të pasura me shumë ushqyes. Këto janë përfitimet që do të merrni nga fasulet sipas Healthline. Fasulet janë burimi më i mirë i proteinës në dietën tuaj. Nëse doni të merrni proteina të plota, konsumoni fasulet në dietën tuaj. Ato janë një burim i mirë fantastik i antioksidantëve. Ju ndihmojnë të keni gjithashtu një dietë të pasur me fibra. Filloni nga sot dhe i konsumoni fasulet në të mirë të organizmit tuaj. Kombinimi i tyre i duhur në dietën tuaj mund të luajë një rol pozitiv kundër këtyre komplikacioneve dhe gjithashtu është e rëndësishme t'i zgjeni si duhet fasulet për të evituar fryrjet e stomakut dhe rëndesat e tij dhe konsumi i tyre të paktën dy herë në javë është një cilësi e mirë për trupin.